Alba Story prezanton. Jam një burr 46 vjeç. Kam punuar shumë gjithmonë e tani kam ngritur bizneset e mia. Fatmirësisht kam bërë mjaft lek dhe mundohem të vishe mirë e të kujdesem për veten. Djalin tim e kam rritur dhe i kam plotësuar çdo kusht, por ndonjëherë fëmijët bëjnë zgjedhjet e tyre dhe nuk të dëgjojnë fare. Një ditë djali im më erdhi në shtëpi e më tha që kishte vendosur të martohej. Më tregoi për vajzen. Ishte një vajzë 22 vjeçe e unë nuk e njihja personalisht, por e kisha dëgjuar si emër. Rastësia e keqe ishte që ajo vajzë para pak kohesh kishte qenë lidhur me djalin e një miku tim të ngushtë. Të nesërmen në mëngjes e mora mikun tim në telefon dhe e lam të pinim një kafe. Pasi u ulem dhe porositem, i tregova direkt që djali im donte të fejohej me atë vajzen që kishte pasur djali i tij. Miku im me njëherë la filxhanin e tokë e me tregoi direkt: mos e lër djalin ta marrë atë vajzë. Nuk dua të të prish punë, por dëgjoje fjalën time, më thaj. E pse, e pyeta unë, çfarë problemi ka? Pse u ndan ata të dy për ajo vajzën nga djali jot? U ndan prej meje, më thaj. Ajo vajzë nuk e kishte mendjen tek djali im. Ajo kishte mendjen tek lekët e mia dhe tek unë. E pasi u lidhen, ajo filloi të me provokonte mua. Me hidhte fjalë, me bënte ca veprime të çuditshme dhe unë i thash djalit tim t'i jepte fund sa më parë, kështu që mos e fut në shtëpi, më tha mua miku im. Kur dëgjova ato fjalë u bëra keq. Nuk e prisja një gjë të tillë. U ktheva në shtëpi dhe fola me djalin tim atë darkë. I thash fije për pe të gjithë biseden që kisha bërë me mikun tim e i kërkova të hiqte dorë. Por djali im nuk merrte vesh. Ishte krejtësisht i verbër pas asaj vajze. E ajo vajzë ishte vërtet e bukur, dukej si mis, dhe ai ishte kaq i entuziazmuar që e kishte bërë për vete sa nuk donte t'ja dinte për fjalët e njerëzve. Janë shpifje që të gjitha, më tha djali. Ai miku jot flet ashtu nga inati sepse ajo e la djalin e tij. E unë nuk kisha çfarë të bëja më shumë. Djali ishte i rritur dhe vendosi vet. E bëm dasmen, bëm një ceremoni të madhe me të gjitha të mirat. E nusja erdhi në shtëpinë tonë. Nusja ishte vërtet shumë e bukur. Kishte një trup të palestruar dhe e mbante veten shumë. Shpenzonte orë të tëra para pasqyrës, duke u lyer e duke u rregulluar. E madje shpesh herë shkonte dhe në parukeri, vetëm për qef. Në shtëpi kishte silin e saj. Vishe me fustane pak të shkurtëra. E mua, personalisht, s'me pengon të fare. Ishte zgjedhja e saj, e fundja, jemi njerëz të hapur. Por problemi nuk ishte tek rrobat. Problemi ishte se fjalët e mikut tim filluan të dilnin çdo ditë një nga një. Që muajt e parë, ajo filloi të mos me linte rehat. Me bënte komplimente gjithë ditën. Në mëngjes, kur bëhesha gati për punë, ajo me dilte përpara në korridor. Sa bukur të ri kjo kemisha sot, më thoshte, por ma vinte buzën e gaz. Ose kur hidhja parfum më thoshte, ti ke shumë shije. Ky parfum
mban aromë shumë të mirë. Unë i thoja thjesht faleminderit e dilja nga shtëpia. Mundohesha me çdo kusht ta mbaja atë distancën që na duhej, sepse e dija shumë mirë çfarë më kishte thënë miku im. E ajo nuk ndalej me kaq. Filloi të më ftonte për kafe. Kur dilte me shoqet e saj të ngushta, me merrte në telefon dhe më kërkonte t'i bashkohesha. Eja pije një kafe me ne, se jemi këtu tek lokali afër punës tënde, më thoshte ajo. Unë në fillim gjeja justifikime dhe i thosha që kisha punë. Por ajo këmbëngulte aq shumë se u bë vështirë ta refuzoja gjithmonë. Fillova të dilja me ta. Ishte pak e çuditshme. Unë 46 vjeç, ulesha në tavolinë me 2-3 vajza, 22 apo 25 vjeçe. E ato flisnin për gjërat e tyre, unë pija kafen dhe dëgjoja. Por nusja e djalit e kishte një qëllim. Kur ndonjëra nga shoqet e saja shkonte në tualet ose ngrihej për të folur në telefon, ajo më drejtohej mua me zë të ulët. A të pëlqen ndonjëra nga këto? Me pyeste. E çpyetja është kjo, i thoja unë. Po ja, thoshte, cila të pëlqen më shumë? Më thuaj mua, ç'keti, se jam mbush unë mendjen asaj për ty. Unë nuk dija çfarë t'i thoja, e kaloja me shaka. I thoja, ti linte ato muhabete, por ajo e bëri zakon këtë gjë. E çdo herë që dilnim, me ofronte shoqet e saja, duke krijuar një situatë ku theksonte faktin që unë isha beqar dhe shumë tërheqës për vajzat e moshës e saj. Koha kalonte e unë ja plotsoja të gjitha kushtet. E me që shtëpinë e kishim pak larg nga qendra, ajo më kërkoi t'i blija një makinë. Unë lekët i kisha, nuk doja t'ja prishja qefin, kështu që i bleva një makinë të mirë që ajo ta kishte për vete. Pasi ajo u bë me makinë të veten, gjërat ndryshuan edhe më shumë. Tani, nuk i thosha dot më që isha pa makinë apo isha i lodhur, sepse ajo vinte me merrte vet nga zyra. Më shkruante vetëm mesazhin e më thoshte që më priste jashtë. E ndërsa një ditë, teksa mbaruam punë me herët, e dolëm për kafe të dy, nuk i kishte marrë shoqet me vete atë ditë. E pasi pim kafen, u futëm në makinën e saj për t'u kthyer në shtëpi. Ajo po jepte makinës. Kishte shumë trafik, e unë i thash të dilte nga jo rruga tjetër që i shmangej trafikut. Por ajo rrugë kalonte përmes një pylli të vogël që është tamam në periferitë e qytetit. Ndërsa ajo po voziste, unë po shihja nga xhami im. Papritur në mes të rrugës së dytë dytësore, ajo ktheu timonin me vrull dhe futi makinën thellë në atë rrugicë mes drureve. Eci edhe pak metra dhe ndaloi makinën tamam në hyrje të pyllit. Qetësia aty mbuloi gjithçka. Pse e fike makinën? E pyeta unë. E ajo nuk më ktheu përgjigje. U kthye nga unë, u zgjat drejt sediljes sime e me puthi në buzë. E ndërsa unë ngela totalisht. E dija që ajo i kishte sjell gjërat vet deri këtu, por prapse prap ishte e papritur. Ishte 22 vjeçe, e bukur, me një trup fiks siç e kisha parë gjithë këto muaj në shtëpi, e nuk e refuzova dot. E ju përgjigja puthjes edhe e putha edhe unë atë. Fatmirësisht që s'kishte asnjëri në pyll. Hapëm dyert e makinës dhe dolem jashtë. I bëm edhe ca hapa me larg, e ulëm aty mbi ca gjethet e thata dushku, e filluam të putheshim përsëri. Ajo puthte shumë mirë.
kishte edhe buste të rasha, e ndërsa me puthte që nga buza. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjni subscribe.